Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. 66 vjeçari shqiptar bie nga skela dhe humbjetën në vendin e punës. Itali, del foto shqiptare që humbjetën nga një aksident në punë në Itali. Ngjarja ndodhi në zonën e Veronës pas ditën e djeshme, rreth orës 16:00. Mediat italiane shkruajnë se 66 vjeçari shqiptar, i identifikuar si Kujtim Aliraj, humbi jetën pasi u rrëzua nga një lartësi prej 3 metrash në kantierin e një shtëpie private. 66 vjeçari ka rënë nga një skel dhe ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Në vend ngjarje ka mbërritur helikopteri, por nuk mundën të bënin gjë, pasi në atë moment ai kishte ndërruar jetë. Ka nisur hetimet për të verifikuar nëse janë respektuar të gjitha standardet e sigurisë gjatë punës brenda kantierit. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.